Komuna e Gostivarit është përzjedhur për të marrë pjesë në fazën e dytë të programit rajonal për demokracinë lokale në Ballkanin Perëndimor 2. Përmes këtij projekti komuna do të fitojë asistencë financiare dhe mbështetje teknike të ekipit të projektit, që do të rrisë kapacitetet e saj dhe organizatave të shoqërisë civile për të angazhuar në partneritetet produktive dhe do të kontribuojnë në përmirësimin e ofrimit të shërbimeve dhe realizimin e prioriteteve lokale në linjë me strategji zhvillimi. Rande që mund të fitojt është 900.000 dolar Amerikan me qëllim financimin e projekteve të organizatave të shoqërisë civile me interes publik që janë në përputhje me objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm. Jam para për IPA fondeve dhe dje komuna e gostivarit e në shkrueti marveshje dhe është komuna e vetë me shqiptare e cila u theqet për shqiptarve për 8 komunave të cilat e fituan këtë projekt. Projekti gjithashtu do të promovoj angazhimin e të rinve dhe do në bështë zbatimin e njës maverinore për të përmirësuar perspektivat e tyre ekonomike në teritorit e qeverive partneri. Projekti Rëllot 2 financojt nga Bashkimi Europian dhe zbatojt nga UNDP. Pos Gostivarit përfitues nga ky projekt janë edhe Komuna e Kumanovës, Manastirit, Ohrit, Gjevgjelis, Koçanit, Velesit dhe Kriva Palankës.